Në brigje të Adriatikut, ku deti rreh shkëmbin si trim, lindi Iliria, toka e krenarisë dhe e lirisë. Mes dallgëve dhe shkëmbinjve, lindi një grua e fortë, një mbretëreshë që s'u përkul askujt. Emri i saj ishte Teuta. Pas vdekjes së Agronit, toka e Ilirisë mbeti e heshtur. Por fronin nuk e zuri pluhuri. Aty u ngjit një grua, me mençuri në sy dhe forcë në zemër. Teuta mori fronin jo si pasardhëse, por si udhëheqëse. U rreshtuan, flamujt ilirë u ngritën lart. Ajo nuk sundoi me frikë, por me drejtësi. Ishte urë midis tokës dhe detit. Kur romakët erdhën me premtime dhe me kërcënime, Teuta nuk u tërhoq. Ajo u ngrit si gur i palëkundur në brigjet e Ilirisë. Deti ynë është i lirë. Për asgjë s'jemi nënshtru. Ju thoni paqe, por unë kërkoj nder dhe liri. Kjo nuk ishte fjalë, ishte shpallje. Do të thotë Iliria nuk përkulej. Flota e Teutës lundroi me krenari në detin e Ilirisë. Era frynte fort, si të donte të shtynte anijet drejt lavdisë. Por përballë saj u shfaq fuqia e Romës. E shumë. E egër. Shigjetat digjnin qiellin, anijet përplaseshin, zjarri përhapej mbi dallgë. Por zemra e Ilirisë nuk u thy. Se ajo luftë nuk ishte vetëm për tokë. Ishte për dinjitet. Teuta, mbretëresha e Ilirisë qëndroi në kodrën e fundit si simbol i shpirtit të lirë. Mundi nga forca e Romës, por kurrë nuk u dorëzua. Në erën që fryn mbi det, dëgjohet zëri i saj. Ne s'jemi humbë. Sepse mbetëm të lirë. Emri i saj nuk u harrua. Ai jeton në zemrat e atyre që kërkojnë fuqi dhe nder.